në fakt ne kemi parë sigurisht edhe në rrjetet sociale, siç e the edhe ti, mbështetja ka qenë shumë e madhe, dashuria për Sofin nga njerëzit ka qenë shumë e madhe, por duam të dim nëse po e njëjtë ka qenë mbështetja dhe dashuria nga institucionet që lidhen me kinematografin dhe me artin. A ka patur mbështetje filmi Sofia nga kjo? Në Shqipëri tek institucionet që është institucioni që duhet ta mbështesë filmin që ka qenë rreth filmit, nuk ka pasur asnjë mbështetje, sepse unë personalisht, duke e njohur shumë mirë qendrën e filmit, por duke e njohur edhe njerëzit, besoj që është institucioni më i dështuar në Shqipëri për sa i përket artit. Zakonisht nuk ka mbështetur filmat që kanë pas një perspektivë për tu parë shumë nga publiku, por kanë mbështetur konjektura e klane, jo vetëm vitet e fundit, por ka shumë vite që ndodh në Shqipëri kjo. Dhe kjo fatkeqësisht është gjë shumë e keqe që po ndodh. Nëse flasim me shifra, filmi Sofia, jo se them unë, por po që është marrë një raport të kinema që është dhënë filmi, ka shumë shikues se gjithë filmat që ka prodhuar qendra e filmit 5 vitet e fundit. Dhe kjo tregon që qendra e filmit nuk ka investuar aty ku duhet. Çfarë do kishte dashur ti? Po flasim për qendrën kombëtare të kinematografisë. Po çfarë do kishte dashur ti që të ndodhte pra? Si do duhet reagonin? Kisha dashur. Ti ke kërkuar, ke shkuar edhe në qendrën e filmit? Unë bledi kam shkuar në fillim në qendrën e filmit sepse një film është shumë i kushtueshëm për të bërë vetëm dhe normalisht që e para është aty për shkuar për të aplikuar. Dhe unë kam shkuar me Azef Plumin dhe normalisht që ata nuk e kanë mbështetur këtë projekt se unë kam dashur të bëj film dhe nuk është se kam dashur që të blej një shtëpi ose të blej makina sepse fatmirësisht unë i kam gjitha këto. Por pas që kam shkuar me këtë më kanë thënë që është shumë film i mirë, por ne skenari është shumë i mirë etj. Me radhë kur erdhi funi nuk u mbështet zero nga qendra e filmit. Dhe pas këtij filmi kam shkuar me një film tjetër që është me skenar të Dimitrit Anagnostit. Unë isha regjizori, Dimitri ishte skenaristi. Dhe ate nuk e kanë pranuar. Pra unë tash i bie që vetëm të marr Steven Spielberg. Pra i 0-2 me që nuk kontar. Po, vetëm nëse ma Tarantino ose Steven Spielberg se në Shqipëri nuk kam. Po edhe kjo është një kosto e madhe për një regjizor, besoj. Meqense flasim edhe për kostot dhe thejë që është shumë kushtueshme një produksion i vetëm filmi. Patjetër. Deri në çfarë vlerë mund të arrij? Duke marr parasysh edhe çmimi i biletës është simbolik. Shive, me çdo lidhje çmimi i biletesh. A din gjën e tmerrshme tjetër që ka qendra e filmit tonë shqiptare? Për shembull, përqindjet e biletave që un kam shitur, një pjesë shkojnë për qendrën e filmit, që është e tmerrshme. Pra që ata se kanë mbështetur, ata se kanë mbështetur fare, është një lidh që X përqindje e kinemas që shisin biletat e mia shkojnë tek qendra e filmit. Pse duhet shkojnë tek qendra e filmit që qendra e filmit mund ka mbështetur zero për këtë projekt. Dhe po shikosh, jo vetëm filmi im që është independent, por filmat që bëhen në Shqipëri janë ata që bëhen me buxhetet e tyre personale edhe me format e tyre që i bën filmat dhe nuk ecin filmat që zhvillon këtë qendra e filmit. Dhe po të pyesë qendra e filmit, thonë që shteti shqiptar na jep shumë pak lek ne, që është rreth 1 milion euro fondi një vjetor për të investuar tek filmat. Dhe na jep shumë lek pak ne. Dhe nëse ti nuk i administron lekët, nuk i çon aty ku duhet, sa do lekë që t'japin ti normalisht që se po ti isha si shteti, do të jepja zero lek, do ta mbyllja, do të bëja një reform, do të filloja edhe herë nga para, sepse janë shumë tri që mbarojnë shkollën të Akademi Arteve për regjisi që kanë mbaruar dhon, të cilet nuk mbështeten, demoralizohen, dhe kanë shumë nevojë për të mbështetur. Dhe detyrohen që të shkojnë të bëjnë punë tjera, që nuk kanë lidhje fare me asme artin, asme shkollën që kanë bërë, asme shkollën që kanë bërë. Dhe mbështetet një klan i caktuar që merr filma vazhdimisht. Eduard, po ti këtë indignatën e ke me një person konkretisht apo me të gjithë ato institucionin? Me gjithë institucionin, me gjithë sistemin e filmit. Nuk jam unë, sepse i bie që vetë vetë. Ka qenë një çun tjetër që ka aplikuar te qendra e filmit, që ka qenë regjisor. Dhe nuk e ka fituar dhe pas kësaj ai ka shkuar në Cannes. Pra, fati i tij që dikush tjetër ka mbështetur filmin dhe ka shkuar. Dhe ka vlerësuar. Pra, po, që ka vlerësuar, që nuk po flas për fakt për veten personalisht. Pra, kjo tregon që është një dështim i madh i njerëzve që e drejtojnë atë institucion dhe ka nevojë institucion për një reformë territoriale komplet. Po çfarë fitimi kanë ata që mos mbështesin filma që në fund fare dalin goxhat suksesshëm? Është nga ato pyetje retorike. Sepse Shqipëria është vend i vogël dhe nëse unë të kam pasur në shkollë dikur, jemi bërë shok dhe fillojnë këto klanet që janë 20 vjeçare që zhvillohen ditë për ditë. Ka burokracira, nepotizma sigurisht. Po, prandaj filmi nuk ecën, se po të shkosh tani bash, po shkojmë te kinemaja bash dhe shikojmë. Filmat që vinë nga qendra e filmit që prodhohen atje rrinë 4 ditë në kinema dhe kanë 100 shikues. Filmat që i bëjmë veç kanë 60.000 shikues, kanë 70.000 shikues, kanë 100.000 shikues. Pra, vetëm ta shikosh këto statistika, ti e kupton se sa larg realiteti jemi. E kuptoj.
Thank you.